ftoja qytetarëve do t'i kisha më shumë se 2 marsi. Ju e bëni këtë sfidë, e hidhni këtë bast me veten tuaj. Sfida kodoshësh të vjetër, të cilët nuk kanë lidhje me realitetin më. Këta janë njerëz të mbaruar në çdo aspekt. Shikoj si thon, po duni marr çoj, kujt i thua kështu? Çaj ke dikta, ushtar, apo i ke rrogtar, apo ju ke falur diçka. Nëse ju ke falur diçka, ku e ke marrë atë diçka? Pra këto janë numrat e një kaste të vjetër politike që vazhdoni trajton njerëzit si numëror topi, si mish për top, i marr, i çoj, i bëj, jam kshu, mos haro, unë jam ai, mbrapa më vjen historia, para më vjen kjo. Këtë kulturë politike ne do ta çrrënjosim. Njerëzit kanë nevojë për një politik me fytyrë njerëzore, jo që i trajton njerëzit si mish për top, të marr çoj këtu, të bëj këtë, të bëj atë. Nëse Partia Demokratike ka thirrur protesta, interes publik, i ka mbrojtur ato me vendosmëri, kjo sigurisht e nderon betejën tonë. Në momentin që një pjesë e opozitës...